kanë prish Tiranën, nuk e kanë prish ndërtimet pa leje. Trim këto binjë sepse kjo është dakord. Jo, ku është burimi i financimit sipas me? Ju vuri në dispozicion dhe këto dokumenta, se sinqerisht shpeshherë na duken sikur janë çuditë teori konspirative, por janë plotësisht të sakta këto pretendime dhe sigurisht influenca dhe keq përdorimi i fondeve të sajtit, që i është bërë nga organizata satelite të shoqërisë së hapur së George Soros. Pra këto, ky është fakt. Dhe ajo letër që unë citova, e 6 senatorëve republikanë e 2017-s, paralajmëronte Shqipërinë dhe Departamentin e Shtetit Amerikan që të investigonin më thellë fondet që ishin dhënë te East West Management Institute për Shqipërinë që të mos ndodhte ajo që po ndodhte në Maqedoninë e Veriut. Letra vajtje pa përgjigje dhe nuk u adresua dhe reforma drejtësisë sot është kjo që kemi sot. Po, edhe një gjë që është shumë e rëndë që nuk duhet ta harrojmë. Çfarë ndodhi në tetor? Në tetor pa u bërë asnjë analizë. Ju jeni dëshmitar, se ju jeni pjesë e kuvendit, pa u bërë asnjë analizë se çfarë kishte ndodhur me reformën në drejtësi. Pse nuk ishin zbatuar afatet e kushtetutës për KPK-n dhe për ONM-n? Në tetor të 2021-shit u zgjatën afatet e vettingut, po të zgjatën e vettingut. Po të gjitha afatet kishte tutur se kanë. Dhe madje u trësnuan deputetët votonin pro, po të themun. Po kishte pazari i radhës i Lulzim Bashës. U trësnuan votonin